Partitë e vogla kanë akuzuar institucionin ndërkombëtar të monitorimit proceseve zgjedhore ose BEODIR se nuk bën ai sa duhet për ndryshimin e kodit zgjedhor. Kryetari i Partisë Aleanca Demokristiane, Sef Bushati, tha se ky organizëm ndërkombëtar është bërë pallë me dy partitë mëdha, duke mos pranuar asnjë rekomandim nga partitë jo parlamentare. Qofse ne kemi një ligj më antidemokratik, un kemi thënë të gjithë së bashku këtu të vendeve anëtare të Bashkimit Evropian, përgjithësi jo pak ka edhe misioni i OSB o të jirit për Shqipëri. Ndërsa kryetari Partisë Agrare Ambientaliste, deputeti Agron Duka, tha se partitë vogla duhet të këmbngulin për listat e hapura dhe për depolitizim të komisionerëve ose numërim elektronik. Ne së bashku duhet ngulim këmbë patjetër minimalisht të zgjidhim problemin e numërimit të votave. Ose nëpërmjet asaj që tha zoti Kume, pra një administrate e cila zgjedhore e cila nuk ka ndikim politik, ose minimalisht numërimi elektronik. Deputeti Agron Duka do të përfaqësoj partitë vogla në marrëdhëniet me parlamentin gjatë procesit për hartimin e kodit zgjedhor. Tryeza e partive të vogla mori gjithashtu vendimin se në qoftë se partitë mëdha nuk mbështesin rekomandimet e tyre, ata do të protestojnë. Përshëndetje, siç e ndoqët edhe nga ky material të nderuar të shikues, do të diskutojmë për sa i përket pra reformës zgjedhore, ku partitë ashtu quajtura tashmë të vogla, por që kanë një numër të konsiderueshëm votash në mbar vendin, kanë një sër kërkesash drejtuar partive të mëdha pra dhe Kuvendit të Shqipërisë. Për diskutuar në mbrëmjen e sotme kam të ftuar zotin Eduard Abazi, kreu i Aleancës Demokratike dhe koordinator i tryezës partive të vogla, mi mbrëma dhe faleminderit kënaqësi. Faleminderit. Gjithashtu zotin Dashamir Shej, kryetar i LZK-s, mi mbrëma dhe faleminderit. Dhe zotin Muarrem Xhafa, kryetar i Partisë së Punës, mi mbrëma dhe faleminderit. Një tjetër. Tanis nga ju zoti Abazi, keni bërë një sër tryezash, por çfarë kërkoni realisht për gjithë ata që ndoshta nuk e kanë ndjekur? Ju falenderoj ju personalisht dhe televizionin tuaj, që gjetët momentin më të përshtatshëm besoj unë për të sensibilizuar qytetarët shqiptarë, votuesit, dhe për të sjellë në vëmendje të gjithë institucioneve dhe faktorëve, se tashmë është këmbana e alarmit që o do të bëhet diçka që të ndryshohen pjesë të sistem ose të kodit zgjedhor për të kapur një pjesë të standardeve të zgjedhjeve në Shqipëri, ose do të rrekemi përsëri për të thënë që nuk kemi mundësi, nuk kemi kohë dhe Shqipëria mado mendja jemi në një mendje se ka kohë që lidhemi bashkë, që do të lëngojmë ende gjatë. Është fakti që një vit më parë, në 31 tetor të vitit 2015, ka iniciuar takimi i partive jashtë parlamentare fillimisht dhe pas edhe partive të tjera, të cilët u bën pjesë këti grupimi për të përquar ato probleme që janë shqetësuese jo vetëm të partive politike, por për mbar qytetarin shqiptar, madje edhe për votuesin. Nëse gjërat do të ecnin mirë, nëse kodi zgjedhor do të siguronte zgjedhje me standarde, nëse do ishim të kënaqur qytetarët shqiptar, edhe ne qytetarët në radhë të parë, nëse edhe vetë partitë e mëdha, PD, PS, LSI apo kush janë, do ishim të kënaqura, edhe ne do të ishim pjesë e këtij realiteti jemi. Por fakti që të gjithë pas çdo procesi zgjedhor ngërën problemet, madje në raportin e OSB Odirit të përzgjedhjeve 2013 dhe 2015 janë në njërë 29 rekomandime me 8 prioritete, tek tjetri janë 23 rekomandime me 9 prioritete. Dhe thelbësore thuhet që në nisje që të merren masa ligjore që komisionerët të mos jenë më politik ose partijak, ata që administrojnë zgjedhjet, por të jenë të nivelit teknik ose qytetarë të tjerë, të cilët marrin përgjegjësinë dhe garantojnë zgjedhje me standarde. Duke marrë shkas edhe nga kjo, po sjell në vëmendje në 26 janar të vitit 2016 është bërë një konferencë kundër korrupsionit zgjedhor, me pjesëmarrje natyrisht të tre liderëve kryesor Ramës, Bashës dhe Metës, si dhe të tre faktorëve ndërkombëtar që e kemi cilësuar her pas here sa herë na jepet rasti, ambasadorit të SBA-ve, ambasadorit të BE-s dhe ambasadorit të OSBE-s. I kemi bërë prezent problemet duke u nisur edhe nga deklaratat e tyre, një vit më parë bëhet fjalë ndaj falenderova. I kemi sjellë në vëmendje edhe gjërat sot, çfarë kanë deklaruar ata një vit më parë. Ndoshta edhe mos nuk u duan, ë? Jo ambasadorët, flas për partitë mëdha. Ju lutem. Atëherë po shkurtimisht përpara se të ashtu, po u them që Rama në atë konferencë deklaroi për reklamat që quajtin në zgjedhje ose fushatën mediatike, me kosto kaq të lartë nuk do të bëhet, dhe garantoi, mori përsipër, që
administrimi zgjedhjeve të bëhet jo nga komisioner militant ose partiak, por teknik. Zoti Basha deklaroi problemin e financimit të fushatave elektorale jo nga aparate e krimit të cilët vinë përmes koncesioneve dhe korrupsionit, madje e radikalizoi qendrimin duke thënë duam qeveri teknike për të garantuar zgjedhjet. Zoti Meta që ishte në një val me këto, deklaroi mëtej listat e hapura që të ketë mundësi qytetari të bëj zgjedhjen e personave që do t'i përfaqësojnë ata. Për të mos u zgjatur, me qenë se shqyrje, ambasadori amerikan kujtoi veprimet dhe porositë e SJM-s që i thoshte që kemi rekur çdo kryzim makinash për të kujtuar votuesit se duhet të merrnin pjesë në votime sepse vetëm ashtu vjen ndryshimi. Ambasadorja e BS kishte përfaqësuesin e saj zëvendësin, i quajti shumë alarmante problemet e zgjedhjeve në Shqipëri dhe kërkoi domos ndryshimin të kodit zgjedhor përmes reformës për të garantuar. Dhe ai ose BS, ju lutem e mbylla, tha, qoftë edhe një standard ti të cunguar në një proces zgjedhor, i gjithë procesi zgjedhjeve quhet ja standard. Zotë Shej, si ka mundësi mbi 25 vite jemi vetëm vend ku diskutojmë ende që s'kemi zgjedhje të lira të ndeshme? Si jemi vetëm për këtë punë, edhe për gjëra tjera kemi 25 vite që diskutojmë për të bërë shtetë dhe s'kemi bërë shtetë akoma. Se që është kjo, kjo është pjesë e shtetit. Një shtetë që s'bënd zgjedhje të lira për të gjithë. Tani ne shpresojmë, unë asnjëherë nuk mendoj që këtu ka një zgjedhje ideale. Absolutisht, jo. Se çdo ligj ka të mirat e veta, ka defektet e veta. Dhe shpeshherë nuk është ligji vetë, është interpretimi i ligjit, mënyra si zbatohet ligji. Se s'ka ligji është antidemokratik në një formë. Mirë, po ka ligje të cilat lejnë shtetin për t'u abuzuar, dhe ka ligje të cilat i ngushtojnë të shtetin, dhe ne këtë du mbëjmë. Dhe prandaj, kjo duhet jetë një rrugë ndryshimi permanent, deri sa ne të asistohemi në një shoqëri demokratike, në zgjedhjet e rregullt, që për mund të marrë edhe nja dy dekada të tjera. Pra duhen akoma. Po, por unë them që, mbas ju bëj një dekadë që po votohemi me këtë ligj, dhe që i ka dhënë, i ka tregu gjithë dobësitë veta, ka ardhur dita ta ndryshojë, jo se unë pres që të bëhet mrekulli këtë punë. Por një gabim që është përpara, që ti e shikon që s'ka funksionu, këto të pak të eliminojmë. Mund dalin gabime tjera gjatë rrugës, kur bëhet ky ligj i ri, sigurisht, po do jenë të ndryshme dhe do jenë më pak se sa këto. Plus që të garantojmë disa nga drejtat e lirit e qytetarëve të cilë me këtë ligj u më humë. Edhe çfarë kemi kërku? Oh. Që Zoti Abazi e ka bërë, u bën disa të rjeza të një, kemi bërë me shkrimi, kemi dërzu në parlament, të rjeza e fundit i ka qartësu gjërat më te, për te pretendime që kanë qenë fillestare, duke e parë që komisioni ad hoc që unë ngrit për reformën në drejtësi nuk ka funksionua, që i vëndu, dhe ne fort mire dim që shumë nga këto gjëra që kemi pretendu mund të tjetë bënd paralizushme teknikisht, ama gjukojmë që shumë për këture gjëra mund të bënd. Po i marim e rralë, që që tha Zoti Duka aty në atë insertin që ju tha. Filojmë nga numërimi i votave. Në qofë se nuk kemi komisionet depolitizume, të paktën në numërimi elektronik mund të bëhet. Unë nuk e qëjtë pa mundur, këto thonë është e pa mundur, e tentuam njërë në fjerë, u bë një dështim. U bë dështim sepse se u përgatit si që duhet, u bë dështim sepse ndoshtë atë dikujt i pëlqej që të dështoj. Unë them që ka 6-7 muaj dhe kjo është një çështje teknike. Kjo është me numëru letrat e votimit, si që numërojnë parat këtë gjithë bankët. E nuk është një halë i madhë gjithë. Kjo është punë. Që që kjo, për shembull, mund të bëhet dhe këtë kërkojmë. Dhe pse po e marim brapsë në këtë punë, se në fakt ligjë zgjedhor ka dy pjesë. Ka funksionin politik, që çdo derivoj nga zgjedhjet, si do jetë sistemi në Shqipëri, sa do jetë përfaqësimi popullor, a do kemi qeverisit që ndryshme, tema me gjithmen, më dhaj që diskutohen gjithë botë. Që diskutohen edhe sot në Itali, në Greqi, pra gjithmonë pas zgjedhje. Dhe kemi administrimin zgjedhor, burokracinë zgjedhore, se këto që po flasim ne janë burokracia zgjedhore, këto i numëron as i numëron votat i s'ka të bëj shumë, se që derivon nga sistemi. Mje po nga këtu këne vjedhëm votat, ne mereme seriosisht edhe me këtë pjesë, në përbotë, zdo mërë të njëri i fare. A i në mërë në mënyrë elektronike, a i mënë mekanike, si është komisioni, a është politika, si është politikë, këtu këne qështë e administrimit zgjedhore, burokracia zgjedhore, ja këmë vua e mërin unë, është bërë barabart me aspektin politikë zgjedhve. Që që ne shpesherë mërëmi me këtë punë, më shumë se sa me atë
që është sistemi zgjedhor. Prandaj un them, i kemi vënë të njëjtën pesh, ne kemi kërku këtë punë. Të përnumërimi të jetës, si thoshin dashëm i sakt. Do jetë elektronik, do depolitizohen institucionet. Gjë që është punë pak e gjatë, un kam filluar të dyshoj. Pse kam filluar të dyshoj? Po këtu është hap gara. Për të gjetë kryetarin e ri të komisionit zgjedhor. Të KGZ-s, po. Të KGZ-s, nëse ne do të ndërtonim një sistem tjetër, do ta kishim vënë ligjin lëvizje, që të paktën kjo punë dieti s'ka të bëjë, mos si hyjmë kësaj skeme se bëhet qesharak ky si shtetër. Do thënë, kjo është sigurt ta asfaltosh është një rrugë ta hapim nesër pas nesër se të fusim tubacione. Pra ka pak gjasa si. Ka pak, jo ka pak gjasa, po un them, këto njerëz përderisa hapin këto punë, ose duhet i thonë komisionit qendror zgjedhor, zotëri, ju rrini këto 3 muaj, sepse është ja Fatimat. Po ju japim një mandat tranzitor, provizor, derisa ne të bëjmë ligjin. Që kuptimi ka kjo, do zgjedhin komisionin tash, raportet në komision, dhe pastaj kur do i ndrojnë, që kjo më lë të dyshoj. Se do ishte ide. Pastaj unë për vete, gjithnjë kam menduar që proporcional rojanal është një ligj egzageruar për Shqipërinë. Ne s'kemi, vetë kam thënë kush janë defektet e mëdha politike. I pari është kjo. Që ne po prodhojmë forca centrifuge nga Tirana. Do thoshë që janë ato teza që thot ky. Ja ju e shpjegoj. Nga qeveria qendrore. Domethënë ne po prodhojmë në mënyrë një lloj krahinalizmi të politikës. Se ne përveç ndarjeve që kemi historike fatkeqe. Jo besimet, jo tosk, jo geg, jo ndarje. Që s'duhet i kishim thoj. Që s'duhet i kishim dhe që s'kemi çdukë akoma dhe kjo duhet jetë betejë ajo ta unifikojmë kombin shqiptar. Ne sa jojmë dhe ca ndarja elektorale, të cileve ishtë i qojnë në mëndje njëzve ca dhe sa ide djelëzia. Por që më ke kush rajone do votojnë katolikët e Shqipëris? Tjet, një, dy rajone, do përgjëndrojnë. Por orthodoxët e Shqipëris, tu, e ne me durët tona po kryojmë disa derivate politike që elektorale në cilim. Që është këpunë? Që nevoj kemi ne për këto? Ne kemi nevoj të i bashkojmë Shqiptarë. Ne bëm një liqë. Sigurisht në Spanjë, modeli spanjoll, që Spanjë ka këtuar. Ne s'kemi as Katalunjën, ne s'kemi as Basën në Shqipëri, ne jemi gjithë shqiptar. Po me një qëllim për të eliminuar ju partive partive vogla apo për sa ju një mekanizëm, po që është qesharak, më është grotesk. Pa, pa. Që është grotesk? Duhet ecet më kështu. Rajoni i Kuksit ka 4 deputet. Ajo, zona kolegji elektoral po gjejmë ku. Këtë vit mund të ketë 3. I Tiranës ka 33, këtë vit nuk jetë 35. Nuk ndryshon për mbajtje. Që kuptim ka kjo? Nuk ndryshon për mbajtje. Ore ku që sa jo i këtë ligjere? Ore jo që ka qenë butalara, po ka qenë maskara, po ta thamë, ka thamë. Kjo është ligji antipatriotik, që ka përdu në jenë Shqipëria, shumë i rëzikshëm për Shqipërina. Kjo është një mëndje djallëzore, vetëm për të eliminu 2-3 armiq të përkoshëm, të vegjil, sa jo një skem ka që abuzive në kurrisë shqiptarve. Që që kjo pun të hek, o du në zgjeru rajonet që të thash këto ndryshime të bjen poshtë, ose të bë një proporcional komtar. Higu. Dhe dyta, a dhe të hapim blisë. Ky popull ku bë 15 vjetë që s'ka si element majoritar. Zdikë voton. Që në votoj. Ky voton një listë në hije, që edhe antarët e partijës nuk e din në janë apo s'janë. Gjysma e deputetëve përcaktohet natën e fundit. Herën e fundit që janë bërë lista e deputetëve para 4 vjetëve, ka pas skena të groteskut politik. Deputetë të cilët vraponin nga zyra e kësaj partije në orat 12. Ke zyra e partijës tjetër e krau tjetër, sepse jemi futë në listë, na ka futë, na ka futë, se listë në bajtë sekret. Ja, e të meshme. Në me thonë, kjo është deformimi, këtu shka më demokracirë, këtu e bëjmë kryetarët e partijive, bëjmë listën, deri në këtila abuzime, këto deputet nga sot, deri ku të mbaroj kjo punë, do jenë shërbys të përvuajtur. Dhe do rrim duke pyet. Po s'ka fuqi. Nuk kanë fuqi, s'do të çaf. I marrën mandati para kohë. Keni besim se mund të ndryshoj diçka me kërkesat që keni bërë? Tani unë kam bie dakord me pashtrimin e 40 rinjve. Unë dëshiroj që ata të cilët na dëgjojnë të marrin një mesazh nga ne. Në radh par populli, po edhe kuvendi i Shqipërisë, për mes përfajsusve ti. Unë them që kodi i sotëm zgjedhor penalizon partit e vogla, jo partit e mëdha. Se prandaj u bë, prandaj, me ndryshime. Dhe me siguri qëllimi ky ka qenë.
ne duhet të bëjmë detyren tonë që t'i themi Kuvendit Shqipërisë që ky kod i cili penalizon partitë e vogla duhet të psojë ndryshime. Ne për këtë punë jemi këtu. Për t'ia thënë popullit dhe ajo tryeza e partive të vogla që i ka, si thot popullit, bardhë, zije, lara-lara, ha? Në këtë pikë kanë rënë dakord të gjithë bashkë të jemi për ndryshimet në kodin zgjedhor, që partit e vogla të merren në konsiderat, se kanë rreth 600.000 vota. Në total? Në total. Ska nësi kush ka më shumë, kush ka më pak, të gjithë bashkë. Ndryshimet në kodin e sotëm i bëjnë mirë zgjedhjeve në Shqipëri, i bëjnë mirë popullit ton, i bëjnë mirë edhe partive që marrin atë që kanë merituar. Jo votat e një partije të vogël, ti vjedh, ti tjetërsoj një parti më e fuqishme. Në kuadrin e aliancave dhe grupeve të tjera. Ju ka votuar qytetarët. Ja, pa to që ka, si që tha Zoti Dashi, që, shiko, po votuan njerëzit dhe u numrua vota e tyre, atëhere rezultate del që partia e punës e Shqipërisë që unë përfaqësoj, s'ka marrë vota, s'ka marrë. Ka marrë tjepen, po jo të nodhë që edhe drejtuesit partisë në rreth, as aty si është dhënë vota e vetë. Kjo është e pafalshme. Deri këtu ka arritë. Kjo është e para. E dyta, unë them që kujt i intereson mos ndryshimi i kodit? Këtyre që kanë pushtetin. Partive të mëdha në parlament. Po të dyja palve, të dyja, trija, që anësika që ato të cilat janë sot në kuvend, ato nuk janë të interesuara të bëjnë ndryshimin në kodin zgjedhor. Këmbgulja e tryezës partive të vogla politike, pikrisht këtë ka për mision të bëjnë ndryshime. Na është thënë që s'ka kohë, në qoftë se nuk u janë ndërzuar vërejtjet me kohë, le ta thonë dhe jemi fajtor ne. Në qoftë se janë ndërzuar vërejtjet në kohë, ata të gjenë kohën e durë, si që tha Zoti Dashit, po në natën e ditën me shumë ekspertët, tjera të bëjnë ndryshime. Zoti Shehi për shembull është deputet. Mund të ketë ndoshta një ditë më shumë. Zoti Shehi e kemi dëgjuar i ka thënë, por tani i ngarkuar dhe me këtë mision, unë besoj që ky do ta luajë rolin më mirë, ë? E ti thot, zotëri, nuk po i vlerësoni 600.000 vota për Rrumullakos, ë? Se janë 600.000 tamam. Edhe që i të përkthyren deputet, s'ka rëndësi bëjnë 37, 38, 40, rëndësi ka. Po ju merrni votat e tjerëve, ju partitë të fuqishme. Kjo është e padrejtë. Edhe e fundit, e fundit, më falësh, ne, se këtu jemi, si që thash, loj-loj në atë parti, për një pikë kemi rënë dakord. Edhe ne komunistët, kemi rënë dakord që t'i shërbejmë këti misioni, këtë të rrezë të mështesim, që të bëjmë dhe ne pjesë e forcës që përbëjnë partitë e vogla për të bëjnë ndryshimin kodit zgjedhor. Realisht, në mënyrë periodike, që nga ta kemi parë, ne jemi adresuar institucioneve për të reguar edhe përgjegjësinë tonë që ne dim të komunikojmë institucionet dhe presim zgjidhjet institucionale të tyre. Për mes shkresave, her pas here, diku njoftime, ma di kemi artuar edhe propozime konkrete se si mund të realizohen ato pa të cënuar interesat të ngushta të njerëzve, të partive në thonjza, pa arritur koston elektorale, dhe duke arritur që të kapen disa nga standarde, si shta edhe Zoti Shehi, si tashmë është pjesë e vjetër e politikës, si një mirë gjërat, që të kapim ato standarde që janë të pranueshme, jo vetëm mes nesh, por edhe për pjesën tjetër, aq më tepër për ndërkombëtarët që bëm gazi botës. Nuk është të tilla, ne i kemi adresuar kërkesat 12 shkurt 2016, të gjitha institucioneve, duke filluar kryetarit të kuvendit, komisionit për reformën zgjedhore që sapo ishte formuar përmes shkresave, institucioneve ndërkombëtare, kryeministrit natyrisht, kryetarit të opozitës, të LSI-s e tjerë me radhë dhe presidentit të Republikës. Çka ndodhur? Më tej ne bëm një propozim konkret kur u krijoi komisioni se ishte komision i posaçëm për reformën zgjedhore dhe u tha që ajo do të jetë gjithëpërfshirëse. Ndërkohë që 3 muaj kohë mbaroi ai vetëm sa u konstitua në një mbledhje që ne vum këmbën e alarmit dhe prisnim në reagim. Edhe juve dini që ai nuk ka prodhuar asgjë veç heshtjes, madje u detyrua kryetari i kuvendit ta pranonte dhe të deklaronte që duhet të merreshim më shumë me të, shtyu edhe një kohë tjetër të atij se sa asnjë se di, se kanë kaluar 3 muaj më tutje se këta janë ligjvënësit edhe po i bëjnë, por me sa duket ata i bëjnë ligjet për të zbatuar të tjerët dhe harojnë se çfarë shkruajnë në vetvete. Po si në vendi e këtë sepse përmes grupit të deputetëve që në bazë të nenit 68 të rregullores së kuvendit të Shqipërisë,
dhe nismëntari kryesorë zoti Shej, ne jemi adresuar Kuvendit të Shqipërisë, posaçërisht Komisionit të Posaçëm për Reformën Zgjedhore përmes një kërkese për të bërë ato ndryshime të mundshme. Në bazë të nenit 68, që çdo deputet, qeveria ose 20.000 firma kanë të drejtë të ndërmarrin nisma ligjore dhe t'i adresojnë në protokollin e Kuvendit, mandej brenda 2 javësh bën gjithë procedurat dhe përqes është e mundur kaloj në seancë. Në qoftë se ka nevojë për të plotësuar, duke kaluar në ligjet e tjera kur kanë efekte ekonomike, të rishikohen edhe njëherë çështje formatimit nëse ka nevojë. Në bazë të nenit 69 të kësaj rregullore thuhet, maksimumi brenda 8 javëve nismat ligjore duhet të depozitohen dhe të jenë në tavolinat e deputetëve të Kuvendit. Një problemi i madh është për ju partitë që s'jeni të përfaqësuar në parlament. Ju lutemi, kemi nismën ligjore me deputet. Çfarë qëndrimi ka dhe LSI-a që është pjesë e tashi për ta përmbyllur. Pra ne i kemi adresuar dhe i kemi argumentuar të gjitha problemet. Një gjë ka të bëjë. Në qoftë se thuhet për një paket për votimin elektronik, ajo mund të jetë paketë e plot me tërë masat. Edhe dikush thotë që nuk arrim dot që të kapen. Por numrimi elektronik dhe identifikimi personave dhe regjistrimi të votuesve janë të sankcionuara dhe të miratuara në kodin aktual zgjedhor. Tek dy shtojcat në fundatia janë të miratuara. Ja u këto pika që ju thoni, numrimi elektronik, të votojnë pra për procesin. Identifikimi dhe se aty dalin ata që mos votojnë 2 herë. Kto janë më të rëndësishme se sa sistemi për shkakun? Ju lutem, sistemi ashtu siç e tha zoti Shej është marrë nga Spanja. Po ne harojmë se kush është kultura e qytetarëve, e politikanëve, mos e qytetarëve. Pra nëse nuk ndryshon sistemi, po ndryshuan këto, çfarë do fitohet? Jo, ka një gjë që vota shkon dhe të paktën identifikohet dhe lexohet e kujt është. Të paktën lexohet. Lexohet të paktën dhe nëse të gjithë janë të alarmuar që ka një numër të madh partish. Se u da bën me kështu vetëm fol njëri. Jo, mund ndryshim. Po edhe ndryshim do marrë kuptimin. Një numër të madh partish, një kuptim në ndërprerje. Jo në kuptim, po për të thënë. Ne u kërkojmë partive kryesore të dëgjojnë zërin e partive të vogla, që në të vërtet është dhe zëri i njerëzve poshtë. Ju duhet të bëni ndryshime në kodin zgjedhor. Ne kemi kërkuar, kaq, ju na thoni, jeni të interesuar apo jo njerë për të bëni ndryshime, e para. E dyta, për çfarë jeni të interesuar të bëni ndryshime, e të hymë këtë tema që po bisedon zotë Eduard. Jeni apo jeni të interesuar? Dhe në fund nëse ju jo, ne do marrim qendrimin ton. Nëse po, do bëjmë dakord. Këtë ose atë ndryshim, siç e tha zoti Dark. Fakti vetëm për të plotësuar këtë. Fakti që jeni apo sjeni, ne kemi qenë së bashku me deputetin në një takim me kreun e Kuvendit, pasi na dëgjoi për problemet që ne i adresuam, na premtoi që brenda 10 ditëve, sapo të kthehej nga një vizitë në Amerikë, do të mblidhte komisionin dy bashkëkryetarët dhe për të dëgjuar problemet që ne i adresuam. Ndaj u thash që shqetësim për ne sepse le çfarë thon. Eduard, dakor, po problemi shtrohet. Jo historia e çështjes. Kjo është, që thoni, sa muaj kanë kaluar? Kanë kaluar 5 muaj. E po pandej për 5 muaj s'ke marrë përgjigje? Po ndaj nuk na japin pra. Kjo është për shqetësimi jonë këtu. Ne po them, njerëzit marrin vesh që jemi këtu po për këtë çështje. Ndaj e bëjmë dije. Ne jemi drejtuar institucioneve në mënyrë shumë korrekte dhe presim përgjigjen prej tyre. Dhe tash e bëjmë dije, ato institucione që i votojnë qytetarët së bashku me ne kanë papërgjegjshmëri për t'u sjellë si duhet me ligjet që ata miratojnë vetë. Po jo me ka shkodi. Me sa, po pra i miratojnë vetë, po zoti. Me këto vonesa që janë, duket se do dalim të kaj që tha zoti Shej që atë po, nuk kanë ndërmend që të bëjnë... Po, po ne e mështetëm. Unë gjykoj nga praktika që kam, që këtu në fund fare do të bëjnë disa ndryshime, vogla fare, kosmetike. Gjithmonë janë bërë. Para gjithnjë në impresioni që s'kemi më kohë, s'kemi, për shembull, Partia Socialiste ka hudh një tesë të shiqës, shoshtëre, ka pas dhe lësia, që të votoj me migrantët. Dhe gjithë të din që është e pamundur. Se që të bësh për të votu e migrantët, do njësë një para përgatitje, minimalisht, 2-3 vjeqare për para. Dhe shi edhe kjo do të hynë në këtë paketën e, që të shi, ja një ide jona shumë e mirë për që urëzua. Edhe do urëzua dhe kjo ideja juve për hirët pa mundësive. Kur në fakt të që përkërkojmë ne, janë brenda mundësive. Do të thonë që të bëjnë listë hapur partitë është brenda mundësive. Kjo është brenda mundësive, po. Mi po ç'është lista hapur? I bie që kryetarit mos ketë më këtë pushtet që ka sot. Listën po ai do ta bëjë, ja? Po mundet që ky që ka vënë në fund listën. Po, bali pari. Po. E kjo është një nga këto dy. Por unë them lista hapur do të bënte ca të mira Shqipërisë. Një do krijonte një elitë politike brenda partive, ja ta shohim kush janë më të votuamit.
E dyta për Shqipërinë përgjithësi, do ishin 20-30 burra që me gjithmonë, na pëlqejnë, s'na pëlqejnë neve, por këto janë njerëz që marrin nga 30-40.000 vota. Edhe kjo do t'i bënte mirë, ha? Do shironte edhe partitë nga ky shitësuçi. Rregulli i hekur të që këto janë punë kryetarit, e ky i vendos ai, nga kjo lloj mini diktatura që kanë vendosur, po s'pati demokraci, një shkollë demokracie brenda partisë. Si do ta transferojmë pasaj në sistemin e ligjvënies, në ekzekutiv, këtu s'ka i demokracitë në branqë. Që i kjo do t'i bënde shumë ndërë Shqipërisë. A do hyte në një rrugat që ka para në një nga këto që themi në të fortë. Do shta më tunde, po ndo shta sfiton të dotë, po jo, jo, po t'ishte në atë sistem. Po ku që bën listën? Po se fut t'ja t'i ke listë, ke partit e mdhaja. Apo do t'i fusin partit e vogle këto. Unë jam i sigur, partit e vogle që janë pavarura, do t'o t'ja jo. Edhe me kësit forte se kësit gjëra është nuk hynë. Nuk hynë, absoluti që koha ka të regu. Se ky ka, se zotria Gjafa tha që ky është i liqë që është bërë kundër partive të vogle. Nuk është ta manë. Që penalizon, vërë. Ky është i liqë që është bërë kundër partive të ndryshme, të atyre që dalin në mënyrë pavarur, se partitë e vogla që hynë brenda një aliancë, në një farë mënyrë brenda këtij. Janë vjedhur më shumë. Mirë, po në brenda këtij ligjërisht hynë më kollaj. Një i pavarur do 10.000 vota, një i pa në koalicion do 5.000-5.500 vota. Do të thotë numerikisht quhet më e mundshme, teknikisht më e kapshme. Edhe kjo i ka stimuluar këto koalicionet e stërgjata. Për te e kësajtë, se kjo është një diskutim gjysmë teorik mundet që gjysmë e shqiptarve se kuptojnë fare këtë punë. Por unë them, lista e hapur që shqiptarit ketë një element pak të midis dy gjëre. Zgjedhi partinë, për mbrënda kësaj partije ta ketë një element majoritar, që zgjedh personajin, jo që njëri i ko, që ishe majoritar, ishe deputeti i zonës, që për mund shkishe një të keqen këtë mesë. Kuptot, ligji mund të korekton të pastaj për tjere, sepse dhe në atë ko këtë përplasje të fortësh, partitë e bënin vetë. Po partitë e bënin vetë. Partia vetë rrugaçin e zonës, për kundër rrugaçit partijës tjetër, marroj kjo punë. Partitë e bënin, se po të kishim vënë dy profesora, një doktor kundër ku e diun mësuesit gjimnazit, sigurisht s'do ndodhte kjo punë. Po se kjo shkonte nga poshtë në piramidë. Atmosfera ka qenë shumë më e egër në vitin 91, 92, po s'ka ndodhur. Po ka qenë parlament më i pastër, po, intelektual. As 96-ën mund të vjedh votat abuzu në 96, për konflikt më zonë me disë deputetve, s'ka pas në herë. Që të lëvizhin deputetet me këshu banda. Pse, po ti, kur po e vune bandit, banda presë. Që që për këtë punë prapa të partit, e kam vënë vetë me justifikimi, që këj mbledh vota, këj ka para, këj përbalon fushatët, zdo me thëmë e përbalu fushatët. Që terma që kemi përdu në antidemokratik farë, përbalon fushatën, ekonomikisht, do me thëmë që këj ka të apare. Dhe me thonë që kjo ka vjellë më shumë se tjerët, kur ishë shtetër. Kjo është përbalon fushat. E dyta, do të ruajmë votën, a e ruën do të votën. Qdo me thonë që të ruajmë votën? Votën e ruën ligjit, e ruën komisioni. Se duhet të ruajmë njërët? Se duhet të ruajmë qytetari, kandidati votën. Dhe me thonë vota u vjellë ka, që u dashka ruajmë. Këtu e ka të shkryt me mbalër që sistemi ka rënë. Dhe unë po them, këto ndryshime, edhe sigur të mos ishin kaq tragjike, sa po themi, dramatike. Ne duhet bënim një ndryshim për të rivendos, si thush, konceptin e lojës së ndeshme, për të ringrit prestigjin e votës qytetarit, e institucionit zgjedhori, cili ka rënë mërë, një, e disi thonë njërës, pas votohet, që votohet kote? E dyta thonë, kush votohet, e i mera i gjemë pushtet, thot, i vjedh, i pagun, i bëna. Thot, kjo është, që gjatere do ndryshojmë regullat e lojës, që qytetarit ketë besim, ke zgjedhjet, që të shkojnë zgjedhjet, atë që e përmëndi zotëria, që i ka thënë ambasadori, që nëna ime dilë të ke qoshe atë, që dilë e votoni. Po dilë e votoni, dhe janë regullat e qarta. Do të shkojmë tani shkurtimisht në publicitet e kthehemi njërë pas pak. Jemi kthyer sërish për të vjuar bisedën për pjesën e dytë të emisionit. Kjo është me që jemi në atmosferë futbolu. FIFA pse e bëri këtë nga 2 pikë në 3 pikë? Masi kishe i 100 vjetë që luesh me 2 pikë. Se u korruptumër në sistemi futbolu. Edhe atëherë thamë, të vejmë qa regullat reja që të ringrejmë besimin ke kjo loj loje. Edhe ne që për ngrit besimin ke institucioni i votës, do të vejmë regullat reja. Dhe do i themi qytetarve, është vërtet që derim sot shpesher votës ka shkuat e ku duesh.
që s'keni pas mundësi për të zgjedh. Që edhe kur keni zgjedh nuk është numëruar ashtu siç duhet. Por tani po fillojmë rregullat reja. Dhe kjo është e mirë. Jo vetëm për ne, tash e quajtur si më thënë Veli. Po kjo është e mirë edhe për të mëdhej. Se do ikin qeverisin nesër. Dhe nëse do qeverisin me një popull që shkon më pak se 50% votoi. Edhe mbi këtë 50% që rëndojnë akoma hijet e dyshimit. Sigurisht kjo është një si pikara morali qeverisit. Ti mund qeverisit sa të duqe, kuptoni, po qeverisit demokratike kjo sëshme. Pa e them që jemi në i moment, kemi kohë të bëjmë disa ndryshime. Ndryshime që jo se shkojnë favor të grupit vogël, se ta thashe teknikisht nuk shkojnë e. Ja unë po të them, me proporcional, komptar, qofë se vetë një barazh i lartë i poshëm, asë një nga partijit e vogla nuk hynë. Tani, ata, me qenë që jam këtu, ta më shtes mendimin, unë për vetën time, them, se ligji duhet të bëhet proporcional komptar, proporcional komptar. Pa asë një barazh. Pse? Dhe aty letë matën forzat ose letë shikohet sirë. Matu din në fushën e betes, dhe sa votat marsh, ti e i dëruar. Ska pse të venja 3%, 5%, 10%. Din në votim, merë votat shkruhen. Një, e dyta, këta nuk bën, jo proporcionali komtar dhe e mështes idejnë, e zotit Dashi, që kur bë ajo rajonalja, ajo që banale fare, po ti hoqe dhe 20 vende, nga 120 vende që ka parlamenti, 100 ishin për para majoritar, 20 ishin me proporcional, dhe proporcionali vinë dhe komtar, të pak të në dhe këtë se bëre. Bërë që i korektim në i vërë. Bërë korektim komtar për 20 tjerë. Unë jam për proporcional komtar, dhe hiq për barajsh, për tavan që i thonë, hiq, dhe dil e matu, e para, e dyta, administrata zgjedhore që mund duket u tha shumë qartë, duhet të departizohet, nuk flasë të depolitizohet, se nga do t'i marrë njerëzit, unë zdisë që mendojnë ata, me ndjenë zemër të vetë, po të departizohet, të mos jenë asë përfajsus të PD-s, asë përfajsus të PS-s, asë përfajsus të LSI-s, tjenë qytetar të aftë për të kryrë dëtyrën e administrimit zgjedhjeve. Që nga komisioni qendror, deri poshtë atë që numërohen zgjedhjet. Ka shumë rëndësi edhe ky element. Elementi i fundit që mua më duket të shtën mirë, por po si është e mundur në propagandë një partie të vogël e 5 minuta me fol, në televizion kombëtar dhe 5 minuta në radio, të tjerët kanë ditë për ditë. Do më thanë që ju i bini legenit, ju i një kotë, ju të tjertë. Ky është vlerësimi që u bëhet partive të vogël që u bëhet 600.000 votave. Unë nuk jam... Zotja Bazë, në rrasë nuk realizohen këto pika që ju keni kërkuar, që do bënë? Ne shpirtërisht protestojmë. Ne, dhe në mbështetje të dy kolegëve të mi, pra nuk është penalizimi partive, nuk e di pse e ti këtoni dhe unë e këtë forum. Por është penalizimi votës të qytetarit, është penalizimi vullnetit të qytetarit. Në fundë në fundit, ata që votojnë, 10.000, 15, 8, 20, nuk mund t'i penalizosh. Ndaj pa themi ke procesi. Qështjen e kohës, për t'jeni sinqertë, juve në gjithë raportet dhe keni dhënë për mes transmetimit tuaj, në zgjedhjet e fundit, në Dibër, u ndrua 98.3% të komisionerve një natë përpara. Çdo thot. Pra kur duan ata, e marrin si paket njerëzit, si kur i kanë tuf, dhe i qojnë atje për të administruar ato zgjedhje. Kjo është humbje besimit. Ndaj po them që kohë ka për të reguluar për të bërë gjërat mira. E dyta, problemin e numrimit. Është shumë e qartë dhe nuk ka kosto, se kam dëgjuar dhe kam bërë disa debate për mes tavolinave me ekspert të ndryshum, të quajtur në thonjza, të cilët dikur kanë patur në dorë dhe kanë bërë ligjet zgjedhore. Sot thonë nuk ka kohë, sepse ka kosto të lartë numrimi elektronik, ose qofte dhe skanimi i kartave të identitetit, dhe është e pamundur të bëhet. Unë ja kam bërë me dije dhe atyre, niveli i qytetarve shqiptar nuk është në nivelin e qytetarve të tjerë, të rajonit së paku, për të lexuar një lexues optik, një skaner, ose për të marrë rezultatin e asaj makinerie e cila është prodhuar në vendet perëndimore, dhe ne pranojmë me atë marrë gabimi që ka ajo. Por është mungesë e vullnetit të tyre. E kemi ngritur edhe herë të tjera, se kujtohet edhe deputeti Dashi. Do thotë që u alokuan 4.2 milion euro në vitin 2012 që në zgjedhjet e 2013 të hynte së paku në qarkun e Fierit votimi elektronik dhe në qarkun e Tiranës numrimi elektronik dhe leximi i kartave të identitetit. Kush dha përgjegjësi për këto 4 milion e kemi ngritur në gjithë institucionet? Absolutisht askush nuk përgjigjet. Pse mçifemi mbas gishtit? Dhe për çështjen e korrektimit, meqense po i bie shkurt. Ne themi korrektim në rang vendi,
Se fjala kombëtar tashmë ka konotacionin edhe të treva dhe tona. Po, e një të gjështë. Pra në rangë vëndi. Është shumë shqetësuese, i nderuar Agalliu, që deputeti i fundit në qarkun e Vlorës është marrë me 4.112 vota. Kur zotëria ka marrë 10.000, 11.000, 12.000, 13.000 ose një parti 25.000 vota dhe nuk përfaqësohet. Kemi afruar tek propozimet edhe një model se si mund të veprohet që të lexohet realisht vota dhe qytetarët do jenë në gjendje të thonë që po. Çfarë do bëjmë pyetje? Ne mendojmë që mund të përfaqësohemi. Çfarë do bëjmë? Ka disa alternativa, ne kemi shqetësim ndaj thashë është një revoltë e brendshme. Ne nuk përplasemi me institucionet, ne i kërkojmë nën institucionale. Ne paktin e kemi me qytetarët, po ja bëjmë me dije që sjellja e klasës politike deri sot është e kësaj kategorie, po e shtyn procesin deri në kalandrat greke, për të thënë tashmë nuk ka kohë, duke sjellë në vëmendje edhe zgjedhjet vendore të 2007-s, nëse mbani mend, u ngujuan në presidencë për çështjen e certifikatave zoti Shehin, mbase mbani mend, për çështjen e elementeve të sigurisë të certifikatave, derisa e shtyn disa muaj procesi zgjedhor që të gjeni një modalitet. Nëse kanë vullnetin siç deklarohet nga kreu i opozitës, nga kreu i majorancës, nga kreu i kuvendit, nga faktori ndërkombëtar. Në rast se nuk ndodh nëse, kjo. Po, në rast se nuk ndodh, ne jemi duke përpunuar, pasi do shikojmë sjelljen institucionale të tyre, do t'i ndajmë, ne kemi ndarë shumë opinione mes njëri tjetrit, shumë mendime, dhe për të artikuluar ato të fundit sikur nuk shkon pa marrë përgjigjen fundimtare për tyre për te pritshmërisë. Do themi kush janë hapat që neve duhet të ndërmarrim që të mos në përkëmbet vullneti i atyre qytetarve që besojnë tek ne. Do bëni aliancë. Agalliu. Se tani ne thamë sa bëjmë këto foltje gjën si mësuesi atje me nxënsin. Në tryezën e partive kur është bërë mbledhja, disa gjëra ju keni qenë në drejtim, janë bërë shumë të qarta. E para, në qoftë se nuk do të hapet qysh tani porta për të biseduar kuvendi, jo partit politike, me përfaqësues të tryezës politike, të tryezës së partive politike, po i them unë, të vogla, së sandet vogla, ne nuk do ecim për para. Ne nuk mund të shkojmë të lutemi një partije, a një partije tjetër në pushtet. Pra, po kuvendit, prit, një, të bisedojmë për ato pika që janë dërguar, që i kanë ata. Do t'i themi, për proporcionalin ose jo kombëtar, tjetër për propagandën, për fondet, për administratën janë thënë. Vjen problemi i dytë, çfarë do bëjmë nëse ata nuk i marrin parasysh? Është thënë shumë qartë, e para do të protestohet për të respektuar edhe institucionet, është thënë. Për, pse nuk po i bëni? E dyta, do të shikohet mundësia pasi të jetë biseduar, siç e thatë ju. Do të shikohet mundësia për të mos marrë pjesë në zgjedhje, për të bojkotuar zgjedhjet. Edhe kjo është mirë për partitë e mëdha. Tjetër, u tha dhe i problem tjetër që ore dalim gjithë bashkë, ha? Në një formë anë tjetër. Pra duhet gjeni një formë. Tani këto janë çështje që i përkasin tryezës për të biseduar. Por ama ne jemi në këtë rrugë, nuk do të pajtohemi me partitë që kanë edhe gurin dhe arrën për këtë çështje. Ky është problemi. Nëse arrihet për shkak të gjithë ju partitë e vogla, po të grumulloheni bashkë për të bërë një listë madhe. Ju mund të arrini të merrni përfaqësim dinjitos. Apo është e vështirë të bëhen shqiptarë? Tani, kjo është një tryezë që është bërë madhe sepse ne e kemi konsideru apartjake. Në qovë se do i hymë pasaj që ta bësh një subjekt politik, unë gjykoj që këtu ka... Vështirësi. Shtreme, dhe unë jam, si me thonë, kravën e djatë fare, zëmë rjetë, kravën e majtë. Ama për të interesu për një qëshë që është e përbashkë, edhe që i bënë mirë Shqipëritë, kjo s'na prish punë. Kur të vijë qëshët e zgjedhjeve sigurisht Shqipëri, kjo e bën pothuajse të pamundur. Do me thënë, nuk është puna se kjo të rjesë për që bën për të bërë një pol tjetër. Ja, kjo është për të kryu një situatë tjetër në një fush, për cilën më unë gjykoj që ka nevojtë, gjithë të ndryshojnë. Unë në këtë mes, në këtë rrugëtim të aqyën politikë që kemi ndërmarë, nuk i qujë këndështarë partitë më dhaja. Unë po i bëj apel që këto qëshë e po të ndryshojnë, forcojnë edhe pozicionin e ju i politikë, moral paktën. Në sy të qytetarit që ju po hyni me rregulla të reja dhe kush e ka i zoti po fitoka dhe me rregulla të reja. Ju po i thoni ti edhe juve ju bëjnë mirë, po që ata janë që vendosin kundër. Kupton? Kështu që unë mendoj, paktën për shembull, me Partinë Demokratike kemi bërë një tryezë tjetër pak a shumë si kjo paralele, që edhe zoti Abazi ka qenë, në të cilën
propozimi është pothuaj se i njajtë. I njajtë, 12 pika që ta përdoja, pak a shumë i njajtë se i njajtë. Unë gjykoj që Partia Demokratike duhet i qëndroj lineare këti loj procesi. E do mjafton të edhe një parti tjetër nga ato që janë parlament, për të bërë të mundshëm ligjërisht, të ta thash, ndryshimet asaj. Tani, këtu për ndryshimet ka loj tezash. Këtu ka njerës që thonë që është e pa mundu që të bëhë në sisteme, që të thushë kontroli a politike, komisione a politike. Unë them që bëhë. Unë ka viti që them që bëhë. Po si mund të bëhë? Po ja, ja po të themë në ty, shikur si sot ligjë i ri ta përcaktoj që këtu do këtë një trup njerës dhe që të gatshë, përbërë nga juris, nga mësus, nga në punës e shteti, të cilët hudhen pasaj me short, do të këto janë komisionet e pavara, hudhen me short se si do përzihet me njëri tjetër, hudhen me short në qytetin kutin ku do shërbejnë, të jenë sigur që tre nga këto zotrit, tre, s'ka nevoja pëse t'jenë aqër sa janë atje, këpëto shumë, partit le t'majnë vëshgusit, shumë bëhet një botën, partit të rrinë vëshgus, këto janë një komision, i cili janë pagu, paguën, të marrë një rogë të vogël, atë periud që do shërbejnë aty, merët një, si të thush, një pagese vogël mujore që këto t'jenë t'interesum, dhe të trajnohen gjatë vitit, se gjdo 2 vjetë të do bëjnë zgjedhje. Më thënë, unë them që absolutisht do bëjt një trupe cila specializohet, cila s'ka interes për të konfliktu, trupe e partijës e vëzhguzve është atje. Dhe një përgjësi në fundë fundë. Djenë dhe i përgjësi ligjore, sepse ka marrë dhe rogën kë, kë dhe i përgjit shtetit, është një lojnë në punës i shtetit kë. Kë nuk është vullnetare i partijës që vjenë kërkoj punë, pëse thotë, orë, unë kam rrujtë votat tuja, unë kam blelë kaqë votat, kam rrujtë. Si që ndonë, si që ndonë. Aty, ndërsa kjo është një arsimtar, një edhe juris, midis tyre tre vetëve një tjetë juris, që të interpretojë ligjet e situatët, edhe bët, kryohet kjo tradit, mund tjetë vështirë herën e parë, po kryohet, ka 1000 formula, po që vullneti për të dalë nga kjo loj status. Kjo nuk e hekë fare peshën partive, a e që është ka peshët madhe si partit, do të qojë vëshguzë më shumë edhe më të zotë. E dyta, i gjithë sistemi do modernizuta, që është me kjo sistem që votohet në 5000 sa ku t'je votimi, me një trup votusis e cilës e kalon realisht 1.400.000, 1.500.000. Ne s'kemi e nga listat ato që kanë 20 vjetë e migracioni, ato që jam. Që kanë vdekur. Që ato dhe në qënësësi e nëzori Shqiprin, 2.850.000. Ate dajnë 4.000.000 atë janë zjedhje, në listat. 2.850.000, ato janë 3.000.000 vëtëhus për zjedhje. Pa që këtu abuzohet me dashin. Da. Këtu mund t'i mbushës si të dush. Vëtohet në përshatrat humbërat Shqipëris me idejnë që Shqiptari duhet i aqojmë kutine vëtimit këtë dera Shqipëris. Edhe kjo është abuzive. Po pëse atë të zbresin këtë qëndra e komunës, këtë qëndra administratë publike që u bësot. Ne a i përqëndrum të komuna. Të vinët aty, ka një shkollë të mesme, aty ka shkollë të mesme, një fshatë vëtoj aty, fshatë i tjetër aty. Edhe të marrin veshë sa vëtojnë. Po të një ka miliona e miliona për të vëtojnë. Sa kemi ne? Shqo që atje mund të bëhet. Pra këtu s'duan, jo se s'din të bëjnë. Mungon vullneti. Mungon vullneti. Shqekullajt vare, komuna e Baldushku të vëtojnë që endër Baldushku. Atje, do të zbresin një dit, atje, njërë në 2 vjetë do të zbresin, me zgjedh drejtus të vetë. Por e këtu ka me mire fshatarë që zbresin ja për ja me shqit veze, kjo që ka halë i madhë kjo se të zbrit kanë ato talën me popullin kote. Po të zbresin njërë në 2 vjetë, të zgjedhin qeverin e vetë, mënyrë demokratike, edhe të largohem me që që ka kjo që halë i më i madhë kjo, atërë duhet komisionerë për fshatra, vjena e lisat, nga fshatrat humë për fare që kanë hikë banorët kanë artu, vinë ditë në zgjedhive, në hikë kanë atje atje, 400 votus, 200 një parti, 200, talu me votën, dyherë talu, talu dyherë se që të thush pjesë më të prapa mbetura, votojnë edhe mbajnë peshën kërësorë. Dashë, si ishte mbjerën e funit të Turjecës. Votojnë Qiqikovi, të ndekurit. Ne indëruar, ngritëm i qeshtje tilë, partijit të cilat janë afer partive në pushtet të mëdha, e në hasin ka rikën e pushtetit, dhe dhe të alënë këtë të rjezë tonën. Kjo është problemi. Kjo është problemi. Kjo është duan, se që më kam penges. Ja, kjo është një problemi madhë. Sëpse që banaj, të fot ty aja të lisat e veta, edhe ti, jam kërëtari partijës, thua ti. Ne sa e do bët, ma si është bëllë kjo të vaj. Dashi, u disku, një fajt, ti e deputet, ishte dhe i deputet tjetër, problemi shtrojët, miki ju imi. Unë dua votat e partijës që ke ti, ti marrë ti, sa të kesh.
Jo, me që të thot ty, hajde, hajde, së unë të fos ty, me bëzvec ministrë. Jo, mëra, që ta ne për themet... Jo, ta shesh nga ta bërë që u ara gjërave. Jo, mëra, unë për them, bëhen i ligjin që gjithë se kush shkojt marë i votat e vetë. Unë them të mos pajtohemi... Të mos, bravo, të mos pajtohemi me vullnetin e dy partive të mëla, a tri partive të mëla, të cilat thonë, njërë ma unë, njërë ma ti, ju tjetë shkoni ke shpia. Fakti që ne kemi përfaqësuesit, tu ke filluar Zoti Shehi, Zoti Duka dhe Ndoka, të cilët janë edhe nismëtarët të asaj iniciativë ligjore, pa kërësi ka, pra, nuk i minisu se kush janë. Ne themi kush është motivi. Ne themi kush është motivi i tyre. Dhe realisht kemi patur vullnet, kemi parë të këta që kanë vullnetin, i kanë quar gjërat, i kanë kërkuar her pasere, dhe kanë rënë në një mur heshtje. Ndaj edhe në mbledhin e fundit, për me zotit Duka... A doar, të e bamë, si të me jabim që të karakter. Mos e merë shumë për si, përse... U lodha në ushtrënguan shumë këta. Jo, jo, jo. Mos u lodhë. A që ko kam bedur? Ne tani, unë për them Dashi është një tip që unë ja njof tipin. Mos u lodhë formë, mos u marrë për tipër. Nuk ka në brojt mirë. Do të vinë... Nuk ka në brojt mirë. Jo. Koha të ashishtë, koha të ashishtë. Koha të ashishtë. Kjo punë në bëhet të ashishtë, ka të bëhet. Koha të ashishtë. Mas vitit të rikë, do filloj në... Kjo të rrëz bie, nuk kam sens, qëndrojë. Ose duhet ngritur. Ose mund të gjërojë dhe mund të forësohet me dy anët. Eduard, po nuk vendosi që do bëhet. Problemi i kostove të lutëm, zotë Agalliu, edhe për dëgjuesit. Na dje kemi konsumuar në ve bashkë. Ka disa zëra, qoftë edhe nga komisionerët brënda që janë atje që abuzojnë në mënyrë të shëmtuar, me deklaratat që bënë që kostot, zotë i Shehu shprehur për mes një medje për të sjaruar se sa mund shkojnë kostot. Po ju vë në kujtes, në vëmëndje, që gjdo vit kalendarik, Komisioni Qëndrori Zgjedhjeve merë 1.2 dhe 1.3 milion dolar për administratën dhe proceset e ndryshme, trajnime, tjere, tjere. Dhe në gjdo vit zgjedhor, ishtojnë edhe 6 milion dolar. Në total, ju lutem, në total bëjnë 7.3, 7.5. Unë për them, kostua reale e të gjithë teknikës dhe njërzve, jo me 7, me 8, por me 3, që thotë zotri deputet, të mbledhim dhe kostua total e shkon 8.5 milion, por me një garanci që makineria, pra pajisjet, do të përdoren së paku për 10-12 vjetë, pra i bie që 1.5 ose 6 e kësaj kosto. Pra nuk është gjë e madhe për bugjetin që ata trumbetojnë për të justifikuar që është edhe kosto e lartë dhe këto gjërat e tjera. Ndaj ne jemi shumë praktik për të prekur ato gjëra që themi nëse vullneti është, dhe ne dim që së është, qa duhet të ndërmani dhe të kuptojnë qytetarët shqiptarë që këta nuk duan të lëshojnë astek gjitha themelore e demokrazisë që zhvota, dhe kjo është një ndjeshmëri që neve, po e mbajmë ndezur, dhe në momenti që tha edhe deputeti, që dëshikojmë ata do të ambyllin ligjin, ashtu si që do të ambyllin, për te i marëzis që bëjnë, nuk do gjojnë faktorët. Po të ambyllin ata, pasaj do të gjikojmë neve, sa ja vlen të hymë, Po do të merrem një afat, edhe një afat. Po afatin e kanë ligjore. Kur do 20 vjetore është afati. Ne kemi rënë natyrisht. Ne i kemi kërkuar dhe ndaj kemi thënë edhe për mes. Se fatdashi, mas viti 3 mbaroi. Jo, para viti 3 mbaroi 20 vjetore ajo, mbyllet ajo. Pra ne kemi thënë edhe përmes Dukës, edhe përmes Dashit, edhe përmes Ndokës, ne po ja bëjmë dije, edhe përmes medjave dhe sa herë mblidhemi që ja për t'ia sjellë në vëmendje. Ata janë një mur i shurdhët, natyrisht ne kuptojmë kush është misioni i tyre. Do thuash ti çfarë do bëni? Ne nuk do të nxjerrim pushk, por do të çojmë vullnetin tonë për ta parafruar idenë që kemi që të mos në përkëmbemi më si që ka ndodhur 25 vjetë, sepse është edhe e ardhmja e brezave dhe qytetarve për të dalë nga kjo rrokopuj që ka ndodhur në Shqipërinë mbi 26 vjetë. Të dishe, ju jeni dhe në parlament, jeni këthyre sepse kishit munguar, e keni menduar se ky parlament pas shumë edhe dekaratave që janë bërë, për shumë dhe nga ambasada amerikane, që jeni te për të aty. Të ky parlament i cili votoj dekriminalizimin, do zgjedhi presidentin, një parlament që për hirë zvërtetës është trumpetuar, që ka të korruptuar, ka sidomos njërës bandit, e tjerë, e tjerë. Që jam i te për të, unë gjukoj që janë ato të te për të. I te për të rrish me ata. Ja, unë të themë në basë 25 vjetëve, Kam i profil timin edhe, nuk besoj që ma bëm pisë, as i mashe atyre, as këlloj situatë. Unë them që ndoshta s'pojemi të zotë për t'ju imponu politikisht, këti parlamenti për disa zgjedhjet më dhajet të kësaj natyre.
dhe kemi ngelur, si të thuj, vetëm këtë denoncimi i këtyre faktorëve. Dhe unë nuk do lodhësha për ta bërë dhe këtë punë, edhe këtë rallë, për te asaj që mund tjetë rezultati. Kam shpresë si këtë rallë do të ketë një ndryshim, qoftë 10 pjesë. Por, po përskjeroj edhe një çështjen e Kosovës, për shqiptarët, jo për atë. Sa ato që e din për burrin. Sepse gjithnjë kur duhet justifikohet një gjë, thuhet që ka janë shpenzimet më ato. Njërë në principin tim një shpenzim që bëhet për të forcu shtetin shqiptar demokracinë unë a quaj, jo kaq sa është 5-6 milion për një palë zgjedhje pak më tepër, por edhe sigurt jetë 2 fishi, 3 fishi, za quaj asgjë. Sepse këtu vit për vit Shqipëria hum nga sistemet fiskale, nga abuzot, nga për dogana, nga për vënd e tjere, nga 2-300 milion e jërë, kjo është sigurt, në rrasim atë mirë. Hum nga për tenderat të ndershëm, pa ndershëm, nga 2-300 milion, nga pafësi administrativë, nga 100 milion. Në më dhënë, ky shtetë hum, se sështë i zotë, ja, vit për vit me qindra miliona, dhe me thonë, dhe pse dhe hum kanë 2 vjetë për hirë demokracisë, një 10 milion ose qoj fare këtë kostë. Që ta kuptojnë shqiptarët dhe me thonë që me këtë punë talën pak me atë. E dyta, shqiptarët duhet kuptojnë një gjë tjetër, që parat që unë me zgjedhë, e diku që janë parat? Janë parat që prishen me miliona dolar për flamoj, për këngëtarët, për fushatën e super exagjerume, që bëjmë partitë dhe partitë më dhajmë rrath para, se së tu. Të cilët shpesherë janë para abuzive, së po themë më shumë, jo të kriminalizume, jo, abuzive. Cilët janë miliona e miliona. Kjo është një sistem i mirë, dhe bëndë që mos kemi nevojë për këto para, të cilët kujt ja marim ne? Ja marim këtyre biznesit privat, i cili kërkon si kontraparti që ku të bëhet tenderit i marim nga biznesi shtetëror. Kjo është e thjesht fare formula. Kush me ndonë që nga vinë këtorë, nga parat e gjyshit në Amerike, kush ja e gruse këtë e majnë vetë për t'ja dhënë parti sas njëri? I e 5 lek partijës, që partija kur të vinë pushtet, i këthejmë braba 10 lek. Dhe dhënë, këto e më parat të humbura, në fund të fundit, kur bëtë logaria e shtetit aty, dhe më thënë, sigur të bëtë kishe shtetit një logari kontabël, ku registrojnë, edhe këto logaritë, që si janë të bardha, që janë të zezë, që janë gri, do të shofë që kemi humje shumët madhe, se sa një sistem, i cili për të kole u du, ndosha ka nevoj për 2-3 zjedhe të argjohen 5-6 milion, edhe që janë hargju, edhe mund kemi një perspektiv, jo mund kemi, po besoj që do kemi, që në kërët 2-3 palë zjedheve, shqiptarët votojnë paka shumë si Europa, mos kemi këtë kontestim permanent për zjedhjetë, të jemi të qetë që edhe në qofë se kemi gabu politikisht, ose në punë të punit njerëzit, na kam përqy këto, kemi votu këto. Po jo se është abuzun, ku rrisë të tyre. Këto janë, e dini që kanë kushtu zjedhjet e Dibërës me miliona, që njerëz, që janë këto njerëz që shkojnë e drejtora, e para janë këto. Ato që thonë janë pagu, e drejshitan, të ashtë për zjedhjet kombëtarë, se do u hargjohen disa lek, po le të hargjohen për demokracinë, për shtetë i shqiptarë, për hargjohen të punë. Se i duke sigur, ua, për leket. Po, Gjafa se do e mbyllë, kishe diçka për shtuar? Jo, unë kisha për të thëmë edhe më këte. Po? Partit që janë pushtet, nuk duen të din se ka popull edhe zjedhës në Shqipëri. Se, po ta vlerësojnë si që meritonë populli, dhe këta se vlerësojnë, do t'ishte gjë e mirë, jo, jo, nuk është ashtu. Kjo është problemi. Nuk është ashtu. Dëgjoj, nuk është. Do me dimi tim, në qoftë se populli do të thotë ti po më vjedhë votën, do të kemi tjetër situatë, po me që thua që e votën poplit, kjo nuk është vërdet. A i thotë, do të dalsh në zjedhje, i thotë për para, se do të presë rogën, do të hejhë nga puna, do të nalë pensionin, do të fuzë dhe në burg, hajdutët i shkojnë në shpin njerëjit fukara, i cili, si që ka thana i madhi, do i veni shkreti ku të fuzë kokën, edhe ku të hajë bukën. Pra ne do vlerësu poplit këta se vlerësojnë, poplit duhet ngrijet kundër vjedhjes, kundër padrejtësive, kundër këtyre gjërave që të ngrijet, e kemi në detyrë, edhe ju bashkë me në media. Media do të thotë vërtetën. Ti ngrejmë, po. Po, po të thotë vërtetën, media nuk bën popullik shumë, po media e zbukuron. Misioni gjithë qytetari shqiptarë, i ne që merimi me politikë, i ne që përfajsojmë diçka, i ju, si qytetarë dhe si moderatorë dhe medjave, të sensibilizojmë ato element, ato vlera, jo të çfarë themin janë të vërteta, por të kolaudohen me të vërtetën si janë, dhe të ngrihemi në një zë, si shtot Zoti Gjafa, për të ndryshuar diçka.
jo çdo gjë duhet ndryshuar, po për të ndryshuar diçka, për të vajtur tek ajo, që ne ta ndiejmë veten se jemi si qytetar evropian për të bërë pjesë e kësaj shoqërie. Okej. Faleminderit Abazi, faleminderit Çe, faleminderit Zoe Xhafat. Nderuar të shikues, kemi mbritur në fund bashkë minuta kofsh. Faleminderit.